po presim me siguri ndoshta një mbështetje më të madhe prej Kosovës dhe Shqipërisë dhe po besoj se në të ardhmen do të funksionojmë edhe më mirë, por kemi kërkuar edhe nga instancat e sigurisë që siguria jonë të jetë më e madhe e jo sigura jo siç e keni parë në Bosilegrad. Kërkesat e tona më hershme që i kemi bërë para disa viteve është na kanë thënë se është e rregulluar me ligj se Federata e Futbollit të Kosovës nuk mund të ndihmojë një klub jashtë territorit të Kosovës. Ne i kemi mirë kuptuar atë, por po besoj se do të ishte gjendur ndonjë mundësi. Sikur se siç bën Serbia për klubet e veta në Kosovë dhe jashtë Serbisë, po besoj se edhe Kosova dhe Shqipëria do të kishte mundur ta gjejë një mundësi. Ndoshta në kaluar tashmë ka pasur edhe mbështetjen direkt nga qeveria që kanë ndihmuar Luginën në rastin e sportit, në rastin e Ministrisë së Sportit, infrastruktura ligjore nuk na ka mundsuar që mbështetjen me ndonjë buxhet të veçantë klubet, me ndonjë buxhet direkt, por do të rregullohet po mendoj në këtë drejtim që t'u japet mundësia dhe besoj që do të përfitojnë edhe sportistat si individ dhe klube sportive si organizata sportive. Janë popull që ku janë shqiptarët, ku ekziston ndonjë klub shqiptar, ata veç mundon shkatrimin e jo avancimin, e jo me përparu, kështu që me të vërtetë është një situatë alarmante atje, sa mujnë me duru. Nuk e di, nëse dojnë me ekzistu, kështu mujnë me ekzistu e tash gjithkund duhet, çdo klubit ndoshta i duhet pak ndihmë, sidomos atje ndihmë financiare apo qysh ish realizu nëse ka mundësi Federata jona apo Federata Shqipërisë edhe aty, po janë klubet edhe në të Kosovë që kanë nevojë për ndihmë financiare. Po edhe natyrisht edhe Federata e Kosovës nuk duhet mbetet anësh, duhet spaku për shembull ta bëjë një reagim drejt UEFA-s dhe të tregojë se atje ata klube për shembull nuk janë vetëm edhe meritojnë për shembull të garojnë në mënyrë sportive dhe jo të shkojnë në përndeshje, për shembull edhe të mos ta dinë se çfarë do të ndodhë. Ndërsa sa i përket Ministrisë së Sportit, mendoj se duhet ta bëjë një gjë të tillë, duhet të ndaj fonde dhe mjete të ndryshme që të mbështesin klube sportive në Luginën e Preshevës, se vërtet ato klube, jo vetëm të futbollit, por ka edhe klube të tjera, është edhe klubi i femrave Presheva, duhet të ndihmohen sepse ato klube mezi garojnë, mezi gjejnë mjete për shembull për që të mbijetojnë edhe të marrin pjesë në gara.